Kanë zot atraktore, po janë banka trani dyt ose bankat komerciale që na i kem, edhe për këto institucionet mikrofinanciare, edhe jo financiare, por që operojnë me transakcione, me borgjet parave për një vend, një vend e tjera. Pra ka pas ligj, por thash, me qenë se kemi qenë kontakte edhe në biseda, e këto biseda janë organizu nga bërësia ndërkomtare, jemi kemi qenë të kujdeshëm që mos të krijojmë incidente, pa nevoj, fërkime, edhe nëzitje të pak nërësis, po të hapim rrugën e të unimojmë edhe mizve të ndërkomtarë që kanë qëllim të mirë, më në integru, e më në avansu për para në integrime evropiane, mos të sjellim as një lej problemi, as një lej pengese, sepse ata nuk e kanë veç Kosovën problem, për si janë ndërkomtarë Evropa, Shtetet e Bashkuame kanë probleme edhe më të mëdha se Kosovën. E kanë tash po e shohim Ukrainën, rreziku që në Ballkan konsiderohet si një votër më e mundshme e shpërthimit konflikteve, ata janë duhet mi kuptu pse edhe ata bojnë kanë njëherë presion të na, presion të që duket jo fort i barabart me ata që ja bojnë Serbisë, po duhet mi kuptu, kur jemi kon situatën më të vështirë, ata kanë ditë rept më nanimu edhe më përcaktu. Tash, duhet jemi fleksibil, përshtatshëm, normalisht, me synim gjithnje, që me siguru liqëmërinë edhe kushtet e qëmërinë në venin tonë. Po jo me buj, jo në këtë formë, sikur një lloj fushate parazgjedhore. Me shumë rëmbim, me shumë asi veprime. Po e bëjnë me shumë zhurmë këtë punë? Po, po mënoj që ka qene pa nevojshme, kjo punë ka mujtë munisëm një rgadrale, banka qëndrore me marrë vendim, me urnu bankat komerciale, organizatat financiare në teren, administratat atë morë dhe dogonat me kontrolu kufinin, kur takojnë kësi dërgesa të paleqme me në alë, me marrë masat e nevojshme, masat ligjore, me informu faktorin ndërkombëtar i kemi do të thonë bashkulltar në shtetbërje. Nuk duhet me anashkalu kur na pëlqen neve për një interes nështa partijak, e kur na ka bëzori me thonë, o, ju lutëm ndërhyjnë se jemi ngoshësat, si që kanë duhet mas banskës. Do të thonë, du të jemi të kujdeshëm. Dhe tash kur është kry gjithçka, rregulloria është në fuqi, qeveria mban qëndrimin e saj se rregulloria do të jetë në fuqi, do të jemi këtu për adresuar çfarë do shqetësimi dhe jemi përballë kësaj kërkesës së SBA-s që të shtyhet. Po gabon qeveria që po e mban në fuqi dhe s'po e shtyhen zbatimin e rregulloris apo duket se është në të drejtë. Duket se kryeministri u tregu pak më arsyeshëm kësaj radhe ka dhënë deklaratë. Po. Saqë të kemi kujdes për ne afat të implementimit të tjera, nuk e kom kuptu krejt, po kjo është edhe pak delikate, sepse objektivisht qeveria nuk ka të drejt mu përzi në fushbërimtarinë e bankës qendrore. Ajo është subjekt krejt si është i pambarë, me ligj edhe me kushtetut. Me ty, edhe ligj i bankës qendrore, edhe kushtetuta e definon si subjekt tërsisht pambarë.